Kjo ka ndodhur në datën 14 mars. Po. Dy ditë pasi kishte ndodhur atentati në Don Bosco, u mbeti e vrarë Mimoza Pajo, pranë në lokalin e Fation Murat. Dhe në momentin e parë kur zënë lajmi, është kapur një shef i shërbimit Sirenea, si një oficer që ka përvojë atje, Altin Morina, 43 vjeç, dhe në momentin e parë që ai u kap me 113.000 euro në makinë, diku te 3 milionë të vjetra dhe 80 pound. Ky regjistrim është kamër lokalin, fa. Po. Është bërë, mos gaboj, është bërë vetëm një orë përpara se të arrestohej. Kjo është diku në zonën e Tiranës së Re. Po. Është në lokal, ky është Altin Morina, ky është kamerieri i lokalit. Ktu vjen një biznesmen, ky është biznesmeni Gentian Gjoka. Ajo kutia e bardhë që kishte ai, momentin që erdhi dhe e lan tavolinë, janë 113.000 euro. Po. Ja, shiko te dora tjetër, ja ku e ka qesën mbrapa. Shiko. Jemi një sekond. Se duken ato, se janë shumë. Po e shikon se ishte dhe prerje